Përshëndetje, sot në orën e diturin natyres do të flasim për karakteristikat e tingullit. Ne kemi thënë që tingulli është një energji që vjen nga burimet e tingullit dhe ai është I pranishëm gjithkund ku ne jemi. Ai është një dridhje që mund të dëgjohet nga veshët tanë, pra ne kemi thënë këtë dhe në mësimin e kaluar. Tingulli krijohet kur diçka dridhet. Sa më e shpejt të jetë kjo dridhe, aq më i fortë është edhe tingulli. Këtu kemi tingull të fortë, në rastin kur ne, pra sepse kemi tingull të fortë, kemi dhe tingull të butë. Në rastin kur ne qëllojmë me çekiç një gosht, atëherë zhurma që bëhet është një zhurmë e fortë, ose tingulli që ne dëgjojmë në këtë rast është një tingull I fortë. Gjithashtu, të gjithë keni parë kur ngrihet një avion, tingulli që ai lëshon, pra ose zhurma që ai lëshon është një zhurmë e fortë ose tingull I fortë. Ndërsa këtu në pamje kemi disa tinguj të cilët janë të dobët, për shembull është rraja e zemrës, është tiktaku I orës. Të gjitha këto ose era kur fryn, janë zhurma të cilat janë zhurma të dobta dhe që mezi dëgjohen nga veshi ynë. Niveli I tingullit tregon se sa I fort ose I dobët është ai. Dhe në figurë çfarë shohim, kemi dy fëmijë të cilët dëgjojnë me ato gotat plastike që unë ju kisha dhënë si detyrë që të bëni ju në shtëpi një telefon dhe shohim që ai ty mezi dëgjohet. Pra, ndërsa në rastin tjetër këtu kemi është folur me një megafon dhe vajza këtu ka mbyllur veshin me dorë sepse tingulli është shumë I lartë dhe e ka pra e dëmton veshin kur e dëgjon. Çfarë është decibel? Decibel është njësia që përdoret për të matur nivelin e tingullit. Kjo që shohim këtu është një matës I cili përdoret për fortësinë e tingullit dhe ai quhet decibelmetër. Pra, decibelmetri është aparati I cili përdoret për matjen e nivelit të tingullit, pra fortësinë ose dobësinë e tij. Kur tingujt janë shumë të fortë, më të fortë se 85 decibel, atëherë mund të na dëmtohen veshët. Pra ka një sasi të caktuar, pra që veshi jonë të mos dëmtohet. Këtu shohim, fishek zjarit e kanë 150 decibel atë fortësinë e tyre, pra zhurmën që ato shkaktojnë. Çekiçi pneumatik e ka 130. Pra, unë këtu kam dhënë disa shëmbuj të niveleve të tinguj. Pra, kam dhënë se çfarë zhurmash ose çfarë tingujsh lëshojnë trupat të ndryshëm, pra si pas forcisë të tyre. Këtu kemi ngritjen e avionit. Ngritja e avionit e ka fortësinë e tingullit 120 decibel. Dhe kështu me radhë, këtu kemi 94 decibel është tharsja ose ajo mikseri ku ne shtrydhim, ku përzijem frutat të ndryshme. Motori e ka 91, makina e ka 80 decibel, dhe këto të tjerat e kanë 70. Pra, kemi fshesën e korendit, orën, pra zilën e orës, të gjitha këto pra e kanë 70 decibel. Çfarë kemi thënë më sipër, ne thamë, kur tingujt janë më të fortë se 85 decibel, ato mund të dëmtojnë veshin tonë. Dhe duke parë figurat këtu, ne jemi në gjendje pra të shohim se cilat aparate ose cilat trupa e dëmtojnë, pra cilat zhurma e dëmtojnë veshin tonë. Pra dhe ne I kemi këtu, duke filluar nga fishek zjarre, çekiçi pneumatik, tharsja e flokëve, pra e cila është me një sasi më të madhe se sa normalja. Gjithashtu këtu kemi disa pamje të cilat tregojnë se si ne erisim forcinë e tingullit, për shembull, kur kemi shfaqje të ndryshme, çfarë përdorin këngëtarët? Përdorin mikrofonin, në mënyrë që të rritet sasia e zërit. Pra dhe këtu kemi pamje që tregojnë këtë gjë.
Këtu kemi disa këshilla për mbrojtjen nga tingujt e fortë, sepse duke qenë se tingujt na dëmtojnë dëgjimin, atëherë ne do t'japim disa këshilla. Së pari, ulni volumin kur dëgjoni ose jeni të ekspozuar ndaj muzikës dhe tingujve të tjerë me zë të lartë. Mos qëndroni shumë pranë artopolantëve, sepse kjo na bën që të na dëmtohet zëri, duke parë se ato kanë një sasi e kanë të lartë pra zërin. Gjithashtu duhet të zvogloni sa më shumë kohën e ekspozimit ndaj tingujve të lartë, pra ne duhet ta ruajmë veten ndaj zhurmave të ndryshme, sepse në këtë mënyrë ne dëmtojmë veshët tanë. Një nga këshillat që unë do t'ju jepja sot është që ju të përdorni kufje të përshtatshme, sepse shpeshherë kufjet e dëmtojnë veshin. Dhe duhet të përdorni mbrojtje për veshët kur ju jeni të ekspozuar ndaj tingujve të fortë, në mënyrë që t'i mbroni ato nga kjo ndotja akustike që quhet. Këto ishin gjithçka që unë kisha përgatitur për ju sot dhe ju kam dhënë një detyrë të cilën mund ta bëni në shtëpi. Do të vendosni në njërën anë të një tubi të gjatë kartoni një burim tingulli dhe nga ana tjetër vendosni veshin dhe dëgjoni tingullin. Duke respektuar të njëjtën distancë nga burimi i tingullit, dëgjojeni atë, pra tingullin, pa ndihmën e tubit. Çfarë do të konstatoni? Pra çfarë do të vini re? Argumentoni pse ndodh kjo. Kjo është detyra që unë ju kam dhënë për sot, është një lloj eksperimenti që ju mund të bëni për të nxjerr disa rezultate. Duke ju falendëruar për ditën e sotme, miru takofshim në emisionet e radhës.